Udhëtim në Japoni ishte ekspozita e cila u qenë në mjediset e bibliotekës publike Marin Barleti. E pranishme në hapjen e kësaj ekspozite ishte ambasadorja sapoemëruar e Japonisë në Shqipëri, Kato Kikuko. Hello everybody. Nuk është hera e parë që vjen për publikun shqiptar, sepse është një ekspozitë lëvizëse, që është hapur më përpara në Tiranë, Berat, Skrapar dhe tani vjen radha e Shkodrës. Kemi mundësinë që përmes kësaj ekspozite t'ju tregojmë disa pamje të veçanta nga Japonia, që lidhen me natyrën, arkitekturën, jetën e qytetarëve të Japonisë. Ndërkohë, para pak javësh kemi firmosur një kontratë me Spitalin e Shkodrës për dhurimin e disa pajisjeve mjekësore, ndërsa kemi edhe një futbolliste nga Japonia që luan me vllaznin e vajzave. Unë jam një ambasadore e re që sapo e kam marrë këtë detyrë dhe ne dëshirojmë ta thellojmë këtë bashkëpunim mes Japonisë dhe Shkodrës. Drejtoria e bibliotekës Marin Barleti le gjadushi dha detaje mbi natyrën e kësaj ekspozite, ku kurator është Fatmir Juka. Në radhë parë falënderoj bashkinë Shkodër, kryetarin e bashkisë, i cili është gjithë një mështetës në aktivitetet e bibliotekës veçanërisht. Si artist alternativ, ka lanë mundësinë e krijimit një konteksti i cili kishte qëllimin me ju afru sa më shumë pranë këtij udhëtimi fotografik. Të pranishmit vlerësuar në këtë ekspozitë, duke njohur më mirë natyrën, kulturën dhe jetën në Japoni përmes fotografive.